Në fakt, duhet theksuar se kjo është një histori vërtet e çuditshme. Një Arinda erdhi nga tjetër zonë, erdhi nga tjetër formim, nga tjetër familje, me tjera zakone, me tjera sjellje, kuptohet normal që edhe ne ishim një familje, po themi për pozitat e kohës, të familje të mira, me një pozitë edhe tasaj kohës të mirë, pra ku imi ishte drejtore në atë kohë, edhe ne kishim një farë statusi, po themi social, tasaj kohë, nuk ishim të pa formuar, është ma thepër unë isha student në shkollë të lartë atëherë, por unë gjej rastin t'ja shpreh publikisht se ja di për nder Arlindës, mënyrën elegante me cilën kjo erdhi dhe u adaptu me mënyrën e sjelljes tonë, me jetën e familjes time, me huqet, zakonet, traditat, që normal që janë, i ka gjithkusht dhe janë ndryshe. Ne pastaj kuptohet se unë kam edhe një rreth familjar shumë të madhë, fisi ime shumë i madhë, ne shpesherë në ashtë që shkojmë edhe në fshatë. Fshatat e mi janë bitë në zonën e Pukës, në Shkozë, në Qafë Mali, aty ku bie shumë borë, në Fusharës, në ato zonat, në Gojanë. Pra, në Ashdesh më shku dhe jemi adaptu më së miri me gjithë rregullat dhe normat, pavarësisht se shumë nga këto familje janë edhe të varfër, dhe në nivel ekonomik të ulët, por ne kur nuk kemi diskutuar të tilla gjëra, por jemi shkrirë me ambientin ashtu siç është, pa asnjë lloj diskutimi, dhe Arlinda ka një rol shumë të rëndësishëm në këtë drejtim. Komplimenta.